Diskursi që shfrytëzohet nga Bullgaria drejt Maqedonisë së Veriut fatkeqësisht është i ngjashëm me diskursin që Federata Ruse e shfrytëzon ndaj Ukrainës. Është e papranueshme që akuzat e këtilla të keq përdoren për qëllime politike, veçanërisht në këtë periudhë kyçe për të armën e Europës, ka deklaruar kryeministri Dimitar Kovacevski në debatin e përgjithshëm të samitit të Këshillit të Europës. Kufizimi i shfrytëzimit të celularëve në përshkolla, uniforma shkollore, kod veshje për mësimdhënësit dhe shërbimet profesionale, takime të rregullta dhe konsultime si të përmirësohet siguria në përshkolla, ishin disa nga 10 rekomandimet e miratuara nga qeveria, rekomandimet mirëpritën nga Unioni i Nxënësve kurse kritikohen nga opozita. Kryeministri i Shqipërisë ngriti zërin në Islandë në mbrojtje të ish-presidentit kosovar Hashim Thaçi përpara liderëve të 45 shteteve të tjera anëtare të Këshillit të Evropës. Rama kërkoi nga kjo organizatë të tërheqë mbrapsht raportin e Dik Martit që u miratua më 25 janar të vitit 2011 ku denoncohej trafiku i organeve nga UÇK-ja. Greqia po shkon në zgjedhje parlamentare të së dielës me një numër të lartë qytetarësh të pavendosur. 1 në 6 prej tyre janë gra dhe shumica apolitik. Si kryeministri Mitsotakis, ashtu edhe lideri opozitës Aleksis Tsipras po punojnë fort në fushat me gratë dhe të rinjtë. Përshëndetje zonja dhe zotri, jeni me lajmet këtu në Klan Maqedoni. Në samitin e Këshillit të Evropës në Reykjavik të Islandës, kryeministri i vendit Dimitar Kovacevski ka drejtuar akuzat e ashpra në adresë të Bullgarisë, duke quajtur diskursin e Sofjes si të ngjashme me atë të Rusisë ndaj Ukrainës. Teme e përplasjeve ka qenë pozita e pakicës bulgare në Maqedoninë e Veriut. Kryeministri Dimitar Kovacevski në samitin e 4 të Këshillit të Evropës në Islandë ka theksuar se Bullgaria kundrejt Maqedonisë së Veriut sillet njëjtë sikur se Rusia ndaj Ukrainës. Ai gjatë fjalimit në debatin të bashkuar për Europë ka thënë se akuzat e Sofjes për mos respektim të të drejtave të njeriut në Maqedoninë e Veriut janë të pabaza, duke shtuar se pikërisht Bullgaria është shembull për këtë shkelje. The discourse widely used by Bulgaria towards North Macedonia. Diskursi që shfrytëzohet nga Bullgaria drejt Maqedonisë së Veriut fatkeqësisht është i ngjashëm me diskursin që Federata Ruse shfrytëzon ndaj Ukrainës. Është e papranueshme që akuzat e këtilla të keq përdoren për qëllime politike, veçanërisht në këtë periudhë kyçe për të ardhmen e Evropës. Të gjitha raportet e konfirmojnë këtë. Akuzat e përmendura në këtë samit nga ana e përfaqësuesit bullgar janë tërsisht të pabaza dhe vijnë nga vendi që nuk i respekton vendimet e gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut dhe standardet e Këshillit në fushën e të drejtave të njeriut. Bullgaria në samitin e Islandës përfaqësohet nga nënkryetarja Iljana Jotova, e cila sipas mediave bullgare në tryezën e rumbullakët të Bashkuar për Europë ka deklaruar se në mënyrë sistematike shkelen të drejtat e bullgarëve në Maqedoninë e Veriut. E përplasje shkup Sofje ka pasur edhe në kuvendin e Maqedonisë së Veriut gjatë takimit të Komitetit të Përzier Parlamentar Maqedonisë së Veriut Bashkimi Evropian. Goce Delçevi është bulgar, kurse vlezrit Miladinovi kanë publikuar këngë popullore bulgare e jo maqedonase. Në këtë mënyrë, eurodeputeti bulgar dhe ish ambasadori në Shkup Aleksandar Jordanov nga Kuvendi Maqedonisë së Veriut ka provokuar duke shkaktuar reagime nga deputetet e vendit gjatë takimit të Komitetit të Përzier Parlamentar Maqedonisë së Veriut Bashkimi Evropian. Jordanovi, cili është antar i koalicionit bulgar GERB SDS dhe grupit të partive popullore gjatë debatit, ka theksuar se në Maqedoninë e Veriut diskriminojnë qytetarët që deklarohen si bulgar dhe se nuk ka atmosferë për ndryshime kushtetuese. Kjo nuk është vetëm çështje raporteve Bullgari-Republike Maqedonisë së Veriut, por çështje të drejtave të njeriut dhe vlerave. Duhet ta dini historinë, është disiplinë e përjetshme. Goce Delçevi disa herë është deklaruar si bulgar. Deklarata e këtill ka revoltuar deputetet e Maqedonisë së Veriut, Sonja Mirakovska, që ka udhëhequr Komitetin e Përzier, qëndrimin e këtill e ka quajtur jo shembullor. Shumë deklarata të politikanëve bulgar nuk ndihmojnë t'i bëjmë ndryshimet kushtetuese. Askush mund të na akuzoj për diskriminim të pakicave etnike. Unë shpresoj se të gjithë maqedonasit në të gjitha vendet do të kenë të drejtën e tyre për vetë vendosje. Ka reaguar edhe Aleksandr Nikolovski nga Vëmëro dhe Pamëne.
Asë një vend nuk ka qeni kushtëzuar me diçka të këtill që të pranojt interpretimi një anshëm historis që rezultoi që 85% e Macedonasve të jenë kundër propozimit frances që mundësoj një pozit të këtill në negociatat me Bulgarin. Politika e këtill e Sofjes prodhon vetëm kundër efekte, pasi askush nuk dëshiron të nënshmohet. Komiteti i përzirë do të diskutojë edhe për masat për ballafaqim me ndoqjen dhe krizën energjetike, pas çka pritet miratimi i rekomandimeve dhe raporti për dialogun Jean Monnet. Pesëmbëdhjetë muaj burg për anesteziologun nga Tetova që kishte emëtuar në TikTok pamje të pacientëve dhe personelit mjekësor në spitalin ginekologjik të Tetovës. Ai e ka pranuar fajin dhe është penduar për veprën. Anesteziologu Velton Dervishi nga spitali i Tetovës sot ul në bankën e të akuzuarve për akuzën që Prokuroria Themelore Publike Tetov e dorëzoi për shkak të xhirimit të pacientëve dhe videon që kishte publikuar në rrjetin social TikTok. Kurse gjykata e Tetovës të njëjtën ditë shpalli aktgjykimin, një vit e tre muaj burgim. Derisa akt vendimi të bëhet i plotfuqishëm, Dervishi do të mbetet në paraburgim shtëpiak. Anesteziologu ndiqej për veprat pune pa ndërgjeshme në shërbim dhe xhirimi pa autorizuar. Në procedurën e zbatuar ishin grumbulluar dëshmi që mbështesin dyshimin e bazuar si i akuzuari, si person zyrtar anesteziolog i punësuar në spitalin klinik në Tetov, më 14 prill në mënyrë të pa autorizuar ka xhiruar pacient dhe personel mjekësor dhe e ka publikuar live në rrjetin social. Me çka ka vepruar në mënyrë të pa ndërgjeshme, në autorizimet dhe detyrat e tij dhe ka cenuar të drejtat e tyre. Skandali me xhirimin e anesteziologut në TikTok që ndodhi më 14 prill, shkaktoi një sër reagimesh në vend. Ai menjëherë ishte shkarkuar nga puna, kurse gjykata e nderit pranodës së mjekëve ia mori licencën e punës për 7 vite. Ishte ky dënimi maksimal që u shqiptua nga Oda e mjekëve për shkelje etike gjatë punës. Rekomandimet e qeverisë për sigurinë për shkolla mirpriten nga nxënësit, por edhe nga Unioni i Nxënësve, po kritikohen nga opozita. Kufizimi i shfitëzimit të celularëve në përshkolla, uniforma shkollore, kodveshjeje për mësimdhënësit si dhe shërbime profesionale, takime të rregullta dhe konsultime se si të premisohet siguria në përshkolla, ishin disa nga 10 rekomandimet e miratuara nga qeveria. Qëllimi sipas qeverisë është që në këtë periudhë të ndjeshme të reagohet me kujdes për të ngritur siguria dhe të parandalohet dhuna në përshkolla. Alarmi për luftë kundër dhunës shkollore dhe bullizmit u ndes pas disa ngjarjeve makabre në Serbi. Nxënës të shkollës së mesme Saraj në emisionin Happy Day mirpritën këto masa qeveritare duke thënë se bëhet fjalë për sigurinë e tyre në përshkolla. Po, do të ishte më mirë që mos përdoret telefoni gjatë mësimit. Dhe është më mirë sepse duhet kur fillon ora për shembull, duhet nxënësit të jenë më të fokusuar në mësim. Kemi raste të tilla, teknologjia nuk duhet të përdoret për keqpërdorime, shantazhe, manipulime. Jemi në kulmin e teknologjisë ku vazhdonë më tej të përdoret, pse mos ta përdorim në dobi kur është për ne, për arsim, për zhvillim, të punojmë për të mirën e vendit tonë. Nga Unioni i Nxënësve të Shkollës të Mesme thonë se katër propozimet e tyre për premisimin e situatës me shëndetin mental të nxënësve të shkollave të mesme janë pranuar nga Ministri i Arsimit dhe janë vënë si rekomandimi i 9-10. Nga ana tjetër, 10 rekomandimet e qeverisë për siguri nga shkollat nga VMRO DPMN-ja janë cilësuar si të pakuptueshme, jo adekuate dhe jo të plota. Seanca publike në Gjykatën Supreme për rastin Monstra anulohet për më 14 qershor. Pala mbrojtëse ka kërkuar përjashtimin e dy gjykatësve. Të dënuarit për rastin Monstra për vrasin e 5 fish në liqenin e Smilkovës, më 12 prill 2012, sot ishin dërguar në Gjykatën Supreme ku ishte caktuar seanca publike, lidhur me gjykimit e gjykatave më të ulta. Seanca është anulluar për shkak se pala mbrojtëse kishte kërkuar përjashtimin e dy gjykatësve të Këshillit të Supremes për shkak se kishin vendosur për këtë lëndë në procesin e parë gjyqësor. Gjykata Supreme, duke sqaruar se për momentin nuk kanë qasje në lëndën paraprake, vendosi të anulloj seancën për më 14 qershor. Në rastin Monstra me burgim të përjetshëm janë të dënuar Alil Demiri dhe vëllezëri Tagim dhe Afrim Ismailovic, me 15 vite burg është të dënuar Fezi Aziri, kurse Haki Aziri me 9 vite. Një nga 5 të akuzuarit Sami Luta ishte liruar nga akuza.
Akgjykimi i këtill është i plot fuqishëm. Në rigjykim ishte miratuar nga gjykata themelore penale Shkup, kurse më vonë ishte konfirmuar nga gjykata e apelit. Rigjykimi për rastin Monstra erdhi pasi në vitin 2017, gjykata supreme e ktheu në fillim me çka lënda u mor nga Prokuroria Speciale Publike. Do të flasim në vim për informacionet tjera. Në fakt, ministria një video ku shfaqet një imitur në një nga kazinot e Shkupit, mase duhet të jetë alarmi fundit për institucionet që të vendosin rregullat në këtë industri. Të ndjekim në vazhdim kronikën e kolegës Arbana Qerim. Koku vëllin i vazhve? Po e shty butonin e fatit për të fituar lek. Kështu një fëmijë mitur po lua në bastoren Mozart në Gjorqe Petrov. Rasti në Klan Maqedonie ka denoncuar një qytetar i shqetësuar, i cili edhe e ka xhiruar këtë video. Në video shihet se i punësuari është në sportel, ndërsa ka lejuar që i miturit të hyjë në bastor, edhe pse kjo është e ndaluar me ligj. Kontaktuan përmes telefonit dhe adresës elektronike me bastore në fjalë, por prej atje pas një përgjigje. Kërkuam edhe qëndrim ka shoqata e bastoreve sportive që bëjnë pjesë kjo bastor, por edhe prej atje ende pa përgjigje. Ndërsa nga Asociacioni për Organizimin e Lojrave të Fatit Apis thonë se deri më tani nuk ka denoncim se sa të mitur vizitojnë bastoret. Ata kanë edhe fushat në sloganin 100% legal, stop ndales për të miturit. Nuk ka të dhëna nga organet kompetente shtetërore ku është evidentuar prania e një të mituri, në kazino dhe slot klube që janë në kompetencat e Novomatic Group dhe Apex Makedonia, që është një konfirmim i jashtëzakonshëm se bëhet fjalë për profesionistë të lartë, kompani me përgjithësi shoqërore, që mbrojnë 100% interesin publik dhe zbatojnë normat ligjore. Ndryshe qeveria ka nisur procesin e rregullimit ligjor dhe dislokimit nga vend banime të lojrave të fatit. Dyshimet e propozuara ligjore për lojrat e fatit qeveria do të përpiqet t'i shtyjë në kuvend me flamur evropian. Për këtë kanë reaguar nga APIS, të cilët thonë se me këtë do të mbesin pa punë rreth 10.000 të punësuar, ndërsa do të varfërojnë buxhetin për 280 milion euro në nivel vjetor. Ministria e Brendshme e Kroatisë ka njoftuar se lehet e emiratuara të punës për shtetasit e Maqedonisë së Veriut janë rritur për 60% në krahasim me vitin e kaluar. Në vitin 2021 në Kroaci ishin dhënë 5.925 leje qëndrime dhe leje pune për qytetarët e Maqedonisë së Veriut, kurse në vitin 2022 dy fish më shumë 10.053. Firmat e ndërmjetësimit nga vendi tashmë kanë vendosur kontaktet e tyre me organizatat partnere kroate për të dërguar punëtor në Kroaci. Edhe pse me fillimin e sezonit të verës më shumë kërkesa ka për kamarier, kuzhinier, personel hoteli të ngjashme, kërkesat vijnë edhe për ndërtimtarin, për infermier, shitës, vozitës e të tjerë. Profilit e kushtë të zëminuva të najqesto... Profilet të cilat të shkojnë janë ndërmjet 25-45 vjeç, të them të cilat janë më të etur për punë. Kryesisht ajo që kërkohet dhe ato që shkojnë në të shumtën e rasteve janë me përvojë pune, por ka edhe nga ato që janë pa përvojë pune, ku mundësohet trajnimi shkurtët dhe pas atij trajnimi do të mund të punojnë. Por duket se në këtë agjenci ndërmjetësimi kërkesat janë për sektorin e hotelierisë. Kako što vi kažav, da, znači to se kuvari, pomoshnici... Si që thash, profesionet janë kuzhinjer, ndimës kuzhinjer, banakiere, pjatalarëse, shërbëtorë, dhomash, recepcion. Këto janë profile që kërkohen rreth 99% gjatë gjithë sezonit. Motivi kryesor për të shkuar në bregdetin kroat duket se është i natyrës financiare. Plata të se dvizhin nikade... Rruga është e ndryshme, të themi për profilin e një kuzhinjeri kryesor paga mujore është diku ndërmjet 2000 deri më 2300 euro në muaj. Flasim për kuzhinjer i cili është përgjegjës për kuzhinën. Nga 1 janari 2021, qeveria kroate nuk vërteton kuota vjetore për leje pune për qytetare që vinë nga vendet të tjera, ku bën pjesë dhe Maqedonia e Veriut. Kufizimet e vetme për një të huaj janë që të mos jeti dënuar për vepër penale, të mos paraqet kërcënim për sigurinë kombëtare dhe shëndetin publik dhe të mos ketë ndalesë të hyrjes në Kroaci, respektivisht në zonën Schengen. Këtu është fundi i lajmeve, bashkë do të shihemi sërish në edicionin qendror të orës 18:30, deri atëherë bashkë miru pafshim.